ndërron një jetë avokati shqiptar-amerikan Bardhyl Tirana. A ishte i biri ekonomistit të njohur shqiptar Rifat Tirana dhe artistes amerikane Rosamond English Walling, të cilët e zhvendosën familjen nga Zvicra, ku lindi avokati Tirana në kryeqytetin amerikan Washington. A i ndoqi universitetin Princeton dhe Columbia me bursa dhe nuk haroi kur bujarin e treguar ndaj tij dhe fuqin transformuese të qasjes tek arsimi. Bardhyl Tirana e filloi karrierën juridike në Departamentin e Drejtësisë gjatë administratës së presidentit John F. Kennedy dhe me bashkëshorten e tij të parë, Gail punoi për fushatën për senatorin Robert Kennedy në New York në vitin 1964. Ndërsa ishte avokat privat, ai organizoi transportin për fushatën kryesore të kandidatit Robert Kennedy dhe fushatat presidenciale për senatorin George McGovern dhe guvernatorin Jimmy Carter. Ai ishte një nga bashkëkryetarët e inaugurimit të Zotit Carter, duke krijuar një festival publik siç dëshironte Zoti Carter. Si drejtori mbrojtjes civile në Departamentin e Mbrojtjes, nën Zotin Carter, një rekomandim i tij ndihmoi në krijimin e Agjencisë Federale për Menaxhimin e Emergjencave, FEMA. Ai kishte për shumë vjet zyrën e tij avokatore në Washington dhe ishte i mirënjohur në këtë profesion. Ai u angazhua për çështje që kishin lidhje me Shqipërinë dhe Kosovën dhe kontribuoi në një numër organizatash të komunitetit shqiptar-amerikan, ndër të cilat edhe Këshilli Kombëtar Shqiptar-amerikan, për të cilin ofroi rregullisht falas shërbimet e tij ligjore. Ai vdiq javën e kaluar duke pasur pranë gruan e tij, Ann Bell Tirana, me cilën ishte i martuar për 37 vjet.